Nga. Alo. Dush me ngu pa qare se s'ka tjetër qare, ha? Po fol o Dullë bre, a ka ndodhë najherë mos me të ngu, a? Unë ti, du me të rreh. Jo që jo, se për karshi babës edhe e nisit se s'u durum mo. Qysh ata të kanë thonë ty për me m'rreh mua? Po jo be për ata. Marre ju kë vëlla. Po jo be. Veç me bo nëse e, edhe pak e kum tepru. Të të mbrojt, mbroj gje, mbroj gje, mbroj gje. Mm. Që bërë pak, baba i qefin, bese s'u durum valla. Mëre, ti për i mes ke normal. S'kam faj që të thujnë ata të shpisë tone. Po ele, pa e kum tepru be të të mbrojt. Edhe, jo që du të të rrefi, po as nuk të rrefi, po, veç po tere me bati i pak, sa të bindem dhe që jam të të rrej. Valla, hatri dashnisë madhe që e kam për ty, se kur s'të kisha leju. A, a nisë? A më ngam, veç gabon më prek me gesh ma t'voglin, pa të shtin thojt fyt, nërsi bobës ta nuk e lan. O, besën e ki që s'të prek as me do. Ilma, goje babën. Shko te burri. Se gjuna për mu ka dhimë sot. Krejt problemet ja kanë lonë atina. Po, në baba pis, çka të bon? Kujt pi thu pis bre, majmun bre. Për Tahirin more pata çka të më shumë. Fal, fal, fal. O bob, a mo ne tutna prej sehirave. O Dull, a je normal? Suj me qonën tani, suj! Nusja pe rreh Dullën. Ja, ja. Jo mre, Dulla ka të nusën, gjëna. A të më thonë në më thonë edhe njëherë? U kry Dull. Gonika, mos gaboni me dal asnjoni. Grue ka, shka do ban? E, sot e kalze vetën djali babës, sugari babës. Më le. Do të gruës me ja thi hundë bre kur i përzin qullat. Shqipe, mos për të të çfarë çfarë vaznit këshi kisht. Po një tike. Të të me na kallë në shtëpia. Ne. A kene folë mo? Jo! Ku njera? Mere për zine për shtëpia. Mere për zine për shtëpia. E, e ka zonë keq dishka. E, pisja, shka pisja. Po kijoni veç, bre, Get tonin mere për zine për shtëpia, dullën jam të tonë. Pse o vlla? Po hajtë se po shkoj unë se më duket për krejt prej meje o të ndodhë çto sene. He, s'mo të mnalim veç pak me babën, se i kam, ashtu ashtu i kam të muhabete. Ec. Kalca baba, shka o bo? Shka po, kalca, më shpejt. Po si shkon të e rejb? Si shkon bre të e rej? E, e disha, e disha, unë se aja to e rre, bre. Më rasa jo se reke. Ha, I kishin marrë të ditë ka një papuqe në dorë dhe papuqe të reshin. Na veç me menu kishin se janë të u rej. shka? Dulla me i bo këto sherre, ha? Babën me e rrejt. Pisi. O, sa i nati më ka, pjasaj në i nati merë më shumë. Po, po. Pja se se këtë, këtë, këtë ajo të e se këtë, këtë viqin tonë. E di se, veç se vlla, se... E di, kryen si, si kumë t'ja kisha hangër. Ja, shka më kallzove mu. Po s'kish faj e ngrata. Kur pat met në qike dullën, po nënë muj be kiselina e ka myt be s'u ka nal hiq bre. Edhe kur ka le, flokë shllung, si Sabri Fejzullaj. Hej, ku, ku bre. O, hek ma pi shpije, hek e pi shpije, përzine. Largoj keq, du me pa mo. Po ku ka me shku bre ai bre? S'ka pare more. Edhe ata krejt miqt ja hajnë. Te, çfarë miq ka? Ah, ti... Hecon, hecon se se ja nisa edhe me ti mu bo nervoz. Se ke te ki punë deri që këtë... Ko more vesh, se te ki lazdru deri sot. Ti e mbrojshe se. Po pak me na zujt që ki prolifi. A, va, va, va. Po ti si ja nise, s'dishe mu nal. Tash ma shumë u kërite ti, se unë s'e kam problem ty me bu me ti. Marre i koft. Pa ftyrë shëbe i shikon të ditë. Qa ki vëlla, qa ki ti? Çka du baj, gruem është? A rrejfi, a luja, çka du baj, vëlla? Qysh be çka du baj be? Ti Po dësha e gare ku m'bo, ku e di ti? Pa bëhet baje me babën, me vllavin. Po marre be, o, o i pa ftyrë be. Ti neve kishet me në provokua, po ti kështu ma mirë hin rrefe babën, që ke ki babën, hin rrefe babën. Move se të rrejfi edhe ti edhe babën, çka kije? Dulla, dulla, qetësoje, se sa s'ke bo ti? A ti krabza e dreshkt krabës ku shije ti? E, ma ka dalë me grën tem, o ti? Nuk e flliqi durtën e, se të ditë jeni të flliqt. Se zaten, kjo prej se ka ardhën për të baba vetë këto në këtë derë këtu të na, edhe krejt shpia të poshtin atë shku. Mos u mërzit, se ketë ju keni me kajtë edhe Belastikët e mirë s'keni me pa, mo. O, slikën tane, bol që ka me majtë mena slikën aty mrejna të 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 rej me papuqe me grën tane. Papuqet të i rej, jo jo të rej. Dulla, pse pe nervozohesh? Ho, s'jam mirë, se shtipja më ka ip. Kam bo në se kam u bo. Sa të më ki mu afër, sa s'ka me ndodhë. Më stanin. Ja, që, ja rrisë edhe trupi me më dritë. Krejt një që kundër meje, e. O dull, krejt bota mu qu këndër teje, unë jam me ty. O, mos më le vetë, bese. Ti? Pse erdhe prapë? Pse ktheve? O erdha për këtë djalin tanë, se kishe lujt nemt, se sa për ty, kurrë sy s'mi kishe pa. Inshallah bre Zot qërohem e mos shoh. Ja Rabbi. O bob, pa bëzni bre mose dhe kjo s'ka faj. E huj te baba i vet, e huj këtu. E për këta boll është. Leje, Artan, leje, le ta mush gropën e vet, se mu sen s'është m'bo. E, pas ka mush me men Nura. Papa, diplomat është ai pis. A, a pet ja nise me Nurën, a? Pa leve bob se boll mirë e di shifot e punë. Po leje jo Artan se e ka gjetë njeri t'urtë se t'ish kon tjetër kush, kish hongër dhe. O bir, a e ngon çka të thonë? Se nana jote me bo me pas fol këso, këso fjalë. Kishte hangër që këso paten ballë. Po dhe bëj për që ato, nona dish alo pa i bo 50 vjet. E ti halo jeton këtu. Po rri mos më bo nervoz e mos ma nxej damorin me, me, me të bo për kërkun me të bo. Artan, leje se unë mo s'kam me ngu çka thot. Zëne se budall është. Goja ju thaft të dive. Po ishallah vdek Nura mu për për bajram të vogël. Me dek, krejt kena me dek, po qysh kena me dal ta e livadhi i madh se. O bo, me në bre pak për atë dynjo, që dënë, të shkrujnë qëjnë haxh, nashta udhëzohesh pak, e rahatohesh. S'jam, s'jam unë hala për atje, pa e pastro punët me kojshit. Le Artan, mos hin gjynah, posh zotin. Driton, na fal be për ndodhinë e fundit që ka ndodhur se besoj s'kemi pas faj ne. Vallaj po, ne erdhëm për Tahirin. Na për Tahirin erdhëm se ki budalla Zifi erdh, hajde se e kam mi Driton Tahirin, ketu hajde ne mas... A të kuptu? Jo be, ne s'ti na. Do kënona që e mes ti kanë? Pff, vallaj, so që edhe që nuk besum, Driton. Në ditë sotit, një maj keqi ta fshin sratin. Najnë, nësë najnë. Po ti bre të esteti, ku jam rritun? Valla bre Driton, unë e di se ku je rritun, ama e di edhe ku je tu jetu për momentin. Lutna. Enes, problemi është që këja ma këtë zifi. Këtë të të zifi. O, nuk i nonën e zifit. Qa qa pret aty, o ti du. Enes, a s'më kjo nuk për me a? Sheve, këto pas ka konë? Estu, estu, estu. Ngo zif. Ngo mirë. Mu shumë men, Unë nuk musha, unë mu shumë men, se a lipshe nuse mu martu. A më ki gjejt, a? Qysh me gjetë more ti nuse? Qysh me gjetë more ti me të parën natë me ti jashtë i ethët grujës? Po jo pasha zotin po drejtori i ka fajt. Se në korrela ka të qaj teori ade edhe dera ish kon mshel. Qaj teori s'te mshel derën. Kur e çela peshe ta jenë të kom të drejtorit. Çka kishe menu ti hajt? Hajt çka? Ja, dhe unë kisha menu. Ai, po çka po Ja, më që dhe unë ishte kisha menu. A mos se konë qështu që po menoni? Ja. Qëre, se deja nisi kjo ma spjegu mu unë veç e shpërndoj ta lojmin. Ja, që është ena në Driton. Na që është ena këtu, kush ka me marrë lojmin i pari? Një ka zutrajt, qaj teori du me mshel. Du me shku apet në Allah. Çka be qajtorën? Qe, Kush me me mshel qajtorën? Kush me me mshel qajtorën? Ti ki thonë me mshel qajtorën, o? Nale, jo vallai, unë bile u mërzita, thash me s'pa pare tash. Ti me mshel qajtorën, jo. Ti me mshel qajtorën, jo edhe pik. E, hajt, hajt, bani, bani e zonë këtina. Najnë, najnë, lutna të res najnë. Jo, jo, thëra policaj që Çka me polic? Çka me? Mu du me më thirr? Po, po. Mu du me më thirr polic me më kërcnu Dritona? Jo, ma çfarë policie? Çfarë policie, po... S'jam të mujtë me mujtë, mo, me që ta gjenë edhe shëndeti së të mo. Shere, për shëndetë që se edhe njëre pare dhe fund që tu me qëta gjenë, çka po dokumin e ti këtu? Shëndet, Ha? çka bo? Ne të kina shti që tu. Unë edhe, edhe qaj, qaj që është atje mrejna, e di ti, për kanë e kam fjalë. Ti edhe një 10 vjet me mojtë qajtore, po, po, dhe sa dele pi burgit. Po, po. Ha, pit, pit. Hiq bje, hiq asë një zonë. Hiq. Kjo qajtore s'guzon më mshel edhe pik e madhe shtipit. A kuptu? Shkova në. Në, a, ban me orë dhe, ne? Hajde. Mein Gott. Das ist echt furchtbar. Wirklich. O, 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 nga be, ty të kam vlla. Të kam, të kam djalë të vllavit, të kam, të kam djalë të hallës, të kam qik të migjë, jo, të kam, të kam kushere, të kam... Kur gjo s'm ki, o, ty po dal kur gjo mëre s'm ki Po, mua. po, bre, vallai, po, ej, pa ti për shumë ke pështu ti mue. Pa, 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 i tutës në vetë se i keshtu me. Pikujna be. Po, po, Ku drejtoni. guxon me me të prek, kur Po, po, me gisht vogël që shtu kur kush guxon me të prek, be tja, je Pa, ja, budalla këtë jo. më lau marrë pa bo, këtë më lau ti apo dhe? Se mër me të lan pa Po, këtë më alçu lokalin. Ku guxon bre me shluaj çajtorën, ba, ja, je be ti tamam, bo, oj smund. Këtë biznesit unë qatë jam të i selle, pas kam me ta shlu çajtorën, tja i smund ti ja. Çfarë shluan, çfarë bakrat që le? Po të retë, që atë e rriti. Ba, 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 se të pra, s'ka dy muaj që e ka qenë çajtorën, që aty pas na rritën. e. Pa dhe fjalla për bje ti ju dulla, një unë i rrit atë. Veç edhe ti e ke shlu kërgja punën. Po valla, be, hiç mushteri se të më gjetë kohën e punës. A, më shërë dhe, po s'jam të ditë mas pojë, kam të punu, herë të ti, herë të dulla. Të unë e mërë je? A, veç ti kanë dhërë dhe, dhe, dhe mua bejtë na përkaton. Çfarë muhabete bre? Kishe të ade dallavergji, pju me njerëzve pore, s'pju kryin punë, pja zhagit senet, si senet. Qysh be, ti ngësh dhe hiç nuk falsha. Po jo dhe unë e kështë të full, po fëshin të farë, të farë qela, të të maj, ade kështu, me dë, me dë punë të supashin, as ka i kanë dur, as kur gjonë heq, e për që ata, se kështu rrej me ta dhe i lash. O, inshallah bre. Se livita thomin të ishtë ngu. Inshallah nuk e zatetin e njonin për qëtinve. Inshallah, më Allah, se shumë të majshin, valla. Bash qëtinve kam ju marrë pare. Bash që të lipin. Dije, që më unë ki. Ja, jo, valla, nga. Nga se unë, unë e nisa më tut, thash ka me mejt pa pare, tani s'dia s'ka shkaj. Veç hej, unë ki mue, llogaret mu shka dush. Hey, plik, oh, oh. Se që kështu e kem? Gjithë ta kemi jetën. Me kravat, kur vi te shpia, ma hek sedrën, ma ban një kafe, edhe unë gjithë bashkë me mund që me këshirë. Mëre, une ma shumë se kjam të bo. E di ama, si e si kjo në televizor, ki sa mirë. Ah, ti do me thonë e lakmon këtë qikën, a? Jo që lakmoj, po, që sa mirë, sa e zoja. Dullo, mos e ki me met tu këqyrë televizor. Ku mos m'ja marrë lakmive, këshire dhe u kënaqën. Sa mirë. Vet, babën s'e kanë me veti, as vllavin. Haj veç mu kur më kujtohet vllavi. Thive më ka bo be, thi. E, tash ma shumë e ke vërtetu se çfarë njeri është. Me të pas ngu ti, si e nisi s'ka, ama që, shtu vërtetove. Ja, ai mo respektin tem nuk e ka. Edhe pej sot, unë e bukën nuk e bëj n'shpi. Po, unë kur thesha mut, kur thesha në mo be, mo, eli, mo, ti, ja se s'ban, more, qeshe. Po, vëlla, qashtu është. Bile, kam me bu bukë veç për neve dove. Ata le të bojnë çka të dojnë. Bile as që e kam nijet mu mërzit. Ha, kqyre, sa, sa mirë e këto, kqyre, sikur ne ulën këto, të kësi televizor, kqyre. Po të kom thonë, bre Dull, këqyr filma se krejt senet t'i mëson. Aha, u knaqën. He, kqyre sa mirë, kqyre se din me jetu jetën. Jo si unë tu marrë me nisi me babën. Tu sos punë të atinve, tu sos punë katunarve. Kqyre, u knaqën të pushu, burrë e gru, e brave. E, nuk thëjnë kot Dull, sa t'jeton edhe mëson. Çka kive që ki dalë këta? S'ki ftohtë që i të nejtë këta jashta? Ja, babës, jo jashtë po duhet me hup krejt pi shpije. Pse? Kurgjo lehtë, kurgjo lehtë, dhejnë ta kurgjo. Fol be çka ka ndodhë? Kurgjo bre, le, le, kurgjo hiç, hajde, hajde. Se e ban të madhe, kurgjo hiç, hajde. Po mos u ba vesh ti si ato gratë e këqija ti të shpojnë edhe e merr qefin gjilponën. Fol çka u bo? Fol me mo? Shka me të kallëzu bre baba, që dy sahat be jam tu mërdhi jashtë bre. Pse? Pse? Ej, ato pisët, mrenda e kanë lëshu qatë plash televizori, e janë tu këshyrë burrë e gru, janë shtri si pela janë shtri. Dulla! Mal, mal, babën, sa mi qersme. Po dulla, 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 kush dulla? Dulla! O, çka ka me gjetat? O, çka ka me gjetat? Tani be baba s'leje. Qysh be leje? Qysh be leje, aloj të thonë leje? Po leje bre baba. Masi gjumë pe baj mrena. Për atë bollal kam fletë për jashta. E, se ditën rri jashtë, se baj shumë të madhe. E, a po më kallzon diçka ti mu? He. Pse nuk e përzoj për shpije? A di me përzon krejt? E ja bre baba, ja bre baba. Çka thonë katunart? Dullën e përzo prej shpije pse pse budall. Ja bre, ja bre nuk ban. Nuk ban baba. Është është mu m'jet faji. E Ha, mirë e ki. Jo, mirë e ki. Ha. Ta qëna gurbet, be? Oh, oh, ha? oh. Me gjithë grën e vet. Po, ku është more ke për gurbet, be? Në kufi hu, po, djali jam. Ku? Pa në tupe, be, pse, kam ja majtë gajlen se kam hup, në tupe. Ja, ja, po milicia në sabat ta bin te shpia. Rri bre. Mirë e ki edhe. Me çu vetë miqtë e vet? Po valla po, me çu te miqtë e vet. Ja, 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 ja. Ja, ja, shka thonë të në katundi, që djali nurës, apo do mërzet. Kurrë jo. Edhe më herët kam thonë. Këtë punë nuk e baj. Nuk e baj këtë. Ashtu jo, kështu jo. T'ja vlena me shpijën Tahirit. Ha? Po pare më raskena. E qeshmi te shpija Tahirit. Pare baba s'kemi, o ti gjallë. Pare, për pare se kam gërë. Ja marrë me dallaveron edhe ajtë. Pse po ja, po ja maj gajlen se s'ka pare ki vetë blejtë të shpi. Ja marrën, ja, ja disa se veç sa për me, për me lidh në i muhabet. Ja, ja baba, ja. Ja, nuk ban. Me pa dull me një oborr. Ku, ku, bre, hala ma keq, bre, hala ma keq. Ja, ja. More bir. Këshyre more babës. Ky sikur mos me konë bre joni. Që be që shka dalë? Zhuti kuq. He. Njerëzit më të rrezikshëm në botë janë qëto, zhutat. Shpesh me Iskën bile kena folë për këtë. Mshefen babën. Shko në sherr, nxjerre biletën dhe menjëherë shko shkriska. Çka? Jo Arton vëlla ti ko mos në livrit. O bab, kot shkoj atje, ti e din ku është. Nuk e lëshojnë, po veç kot me bo harxhime. Ani, ani. Shko shife bile, se është gjynah, se kërkush nuk i shkon në vizitë atij. Arton e din ti? A bre mshile ti majmuni kuq. A bre bab, rri bre mos ja boj gajle ti atina. Qetësohu pak. Se atje nuk janë burgjet si këtu. Atje o si në hotel mu kon. Çka? Në burg është Iska? Në hotel oj pise. A e nite se e përmeni hotelin? Po be Ilma në hotel është. Arton. Hajt me babën, lype në telefon. O bab, sa herë bre duhet me të kallzu që nuk kam numër. Po, po kjo si folën me tezet e veta pa nal hiq. Kjo fol se i ka numrat, na s'kem t'iskës. O bre, numrin e djalit tem mos ta kem une, a? E tezet e kësaja, rren në telefon. Vdis, o pis, vdis! Ilma, çu dil pak, lem të bëj muhabet me babën. Se bre bab, pse më plas, pse ma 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 ku tomthin ma ku. Jam mërzit shumë, e në fund, pi mërzije, dhe vras numrin. O bab, ti je mërzit, po ai pale atë menon bile. Se me të pas menu ty, s'kish hi aty ku është ai hiq. Që, ai di, këtë këqija ti ka, por atë e du ma shumë se ti, se ma burrë është. Po ani be bab ani, ti mos më duj, boll mu më don gruja, po si be të më lon rahat bile me jetu? Di jetoj, kemi më lip, po na. E kam një parandjenjë që s'a tu ardhë era mirë kësaj pune. Kanë me ardhë ditë t'zeza si për juve edhe për mue. Kofën e mush, e mush, e mush, po si majte sytë aty se çka je tu mush ti, pa e derdhet një dit. Nuk shtohet ajo. Veç inshallah s'ndodh prej tena, se ka nis era me ardhë. E, dinja, dinja. Këta të voglit, po të kishin qenë pak ma të mëdhej, po njerëzit gjatë patën me hangër. Po, shka me thonë? Dinja, dinja, virane. A menoj të të se veç 4 vjetë shkollë kam une. Po thuhet një fjalë, menja është ma e hollë se kimja. Po nëse më kanë nisë me m'ra flokët, ama menjën, burgi e kam, a. E... Ngoni vesh a po ju tham. Gjithmonë jem konë për paqe. Amo shpirtin që to te huna ma kanë pru. Pej sodit. Copa bre u bofshin, amo s'ko me ma ni hiq. Çka ke bo babës? Çka ke bo babës be? Çka i kum bo be vëlla? Kurgjo s'i kum bo? Kurgjo, kurgjo. Kqyre more sa i mërzitshëm është? Pse be babë ça, ça kije? A pse tash unë dil pak jashtë ta kqyri një film me grujën, a? A për çati kije? Ai, ai idhnohet njeri për qaq. Ja bre, ja bre, çfarë ti për ta, po. Po ju qeni mirë, ju qeni mirë. O pis! Qysh me me nervozën tane, baba ka dalë edhe ka bo fesat me Tahirin? Pse çka ka bo? Le Benis, mos e bën merak djalin. Çfarë fesat, çfarë fesati be? Ja bre babës. Tu nejt jashtë. Erdh Tahiri më tha, he, çka ki Nur? Unë edhe prej mërzisë i kallzova. Tha, he, sa mirë ta paska bo. Edhe ja nisi me fol për ty shka mos. Unë vëlla s'un e durova, ja mshova. Mirë më ne s'ke bo, edhe? Edhe qajti, me none, me babe, e ja nisa me kajtë, kurgjo s'i thash. Mos u mërzit. Ka në gasha? Ti o vlla, ti pa lej, mos e ban të madhe, shyqyr, baba e ka sos punën, lej, mos e mos e ban të madhe, mos e merr nga zemrës. Tha se baba në gasha. Dola pak e se kryja ma nisi. Tahiri me m'sha mu. Pa labe s'ka lindë bënica që më shanë mu, bë, o ti. Ani, nëpërmjet babës, bile edhe babën më ka ranu, më ka bo për pes pare. Hajde për haj, pra.